jemi në rrugë të kësi prej pune. Ah, okej, okay. Bro, atëre rrugë të mbarë deri në shtëpi. E kadal. Këta i kolona. Ki nevoj me prit. Për ndryshe, mështë letë fokusomi pak edhe të loja shpërblyse. Qëto ta është ju tregën edhe diari. Krejt qita jenë emrat të blerzve që kanë bo blerje në automita. E që ka shumë? Pa tjetër që po, për me ka shumë zarfa. Dë me thonë, one ku me bo tërheqen e një zarfit. Pas ta i kena me zbulu, dhe më dhe në emrin, me konsoma transparent me shikus, shpresi që krejt ata që kanë lujt, leti mojnë telefonat afer, kemi me thirë live edhe kemi mja për me nemin edhe shpresi që thuj me të paren mja shëllu dhe me fitu. Dhe të shpresojnë, për dysha që është përblimin ku e kena, kështë përblimi të cilin kemi ka me jepë, se da u të mita kemi me jepë, thutë jem të e falu në temin. Po, që kësha me thonë është që herë të kalume, dhe më thonë, gjyrat kanë gjendë të ndryshme, okay. E kësaj herë, dhe më thonë, gjyra është sikuron, gjingjer, shu që trakla, po shkojnë apo jo, se dija po më të gjendë. Po shkojnë edhe fart, bile. Gjyra është original. Të vetë, a, apo shkojnë, e mirë. Shu që e re është, keset pak ma herët ja kemi hek, kush do që është aji. Kush do që kush do që nuk na mbet, pos me e zgjedh emrin e fituesit. Po, ta zjedhë një... Dum dum. Hajde më për hajde. A ka me kun qika djo? Që ta shohim? Në nalë të shat, nalë të shat. Ma po. Okej. Hajde më për hajë, hajde më agim urime. Është agim Ademi, fitues i festës. Hajde urime agim, uroj shumë që agimi me këntu na këqyrë. Fitues është agim Ademi. Agim, agim. Po, po e trasu më ne në telefon. Qa qesu me mikrofonin që atë me një. Ajde për hajrë na koft. Të ku na gimi flejt. Ajde të këqyim cili a gimi për na del. Koft për hajrë, hajrë na koft. Koft për sher. I shalla zotës na qa sher. Mere a gimi. Ajde a gimi, që telefonin? Halo. Halo, përshëndetje. Përshëndetje. Ajen ju a gimi? Po, po urdani. Përshëndetje Agim, jemi këtu prej salonit Automita. Po. Dhe është të mjë pytë, a e keni vlej ju një Renault Captur? Po, e vërë një një mujë. Në regull, se dija po. Kanë të regu që momentin që e keni vlej një Renault, keni hy, do më dhonë, edhe në lojën shpërblyse që është një po. Vespa Primavera. Po. E në regull, atëhere, në përzgjedhjen e zarfave, ju jeni fitu si një Vespa Primavera, e gëzofsh. Urime, Agim. Urime. Sa falinderit, shumë. Joni, tregoj qena në të vë. Leti kur tërheqet, Agim, të mas pari, na jena live në emisionin Reload në Duga Gjen, shto që nëse jenë shpe, u lë para televizorit dhe zë televizorin që të Duga Gjenin edhe e këqyrë rjedhën e emisionit. Për ndryshë urime, e gëzofsh. Faleminderit, por nuk jemi për momentin në shtëpi. Jemi në rrugë të kësi prej pune. Ah, okej, okay. Bro. Atëre rrugë të mbarë deri në shtëpi. Faleminderit. Kadal. Këta i kolona. E po. Ki nevojë me prit. Kështu që mundesh marrë në Automita, kur do të ti ki kohë dhe mundesh. Edhe mundesh me marrë një Vespa. A do me ta tregu në ngjyrën apo jo? Po, pa tjetër, po, a mundet po përgjedh atje në vend atje? Jo, në gjyren e kena përgjedh na. Po, krejt gati e ki agim, vishtë me jetët me ardhë. Ajde, falimderi shumë. Ajde, urime e gëzash. Ajde, shumë falimderi. Miru pafim, tëm. Ajde, mërë agim për hajrë. Për ndryshe, agimi ke fitus i kësaj loja shpërblyse. Ko gjanë e fare emocionit? Me tirë njeri, tu të qështë të vëzit, me thonë hajde se ke fitu. E di që nga njerë për shamull kërë e tjirë dikon frigohen se mos dikosh po. Qëtë e kom fitu një telefon, kom menu që më ka tjirë një shëgjemi, së që më shku me marë